Kada želi da odjavi boravak, stranka će reći. Dua të çregjistroj vendqëndrimin. Takođe, postavit će pitanje. Çfarë më duhet? Poslušajte dijalog. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Dua të çregjistroj vendqëndrimin. Shpërnguleni në adresë të re? Kam përfunduar studimet dhe kthehem në qytetin e lindjes. Ktheheni në adresën e vendbanimit. Po, në shtëpi të prindërve. Çfarë më duhet? Ndonjë dokument? Në tabelën e shpalljeve pranë hyrjes janë vendosur të gjitha të dhënat. Sada pročitajte izraze koje vidite na ekranu.